Atëherë, nuk kemi asnjë konflikt interesi me zonjën, sepse nuk është as në hetim, as e paditur nga SPAK-u, ju falënderoj. Atëherë, zonja Cenameri, lëvizim me pyetjet. Me cilin njoftim jam duke bërë pyetjet? Jam duke bërë unë pyetjet. Jam duke bërë pyetjet. Tani, jo, s'ka procedurë, tash gjithë për procedurë. Keni pyetje për zonjën, më lëni të përfundoj pyetjet. Bazuar mbi rregulloren e kuvendit, kodin e procedurës penale. Jo, nuk do të pengosh fare. Ka të bëjë me faktin që dëshmitarin duhet ta sqarojë. Fare, patjetër, do ta sqarojmë ne për gjitha gjërat. Sigurisht, më le ta përfundoj unë. Po më le ta sqarojë në 157 të kodit të procedurës penale. Zoti Plumbi, nuk Zoti Plumbi, patjetër, do ta informoj unë. Do ta informoj unë. Po më lë pra. Duhet më mbyll komisioni. Tashi. E kam me juve. E kam me juve se kam me ne. Atëherë. Asnjëri s'u dëshmon. Atëherë. Atëherë, zonja Cenameri. Ju lutem. Ju më. Ai nuk ju referu s'po. Zonja Kodheli ka shumë të drejtë. Jemi shumë të zjartë në diskutime dhe jemi duke penguar punën që ka me disa diplomat huaj të zonjës Kodheli. Ashtë komision e dimur? Dëgjojmë pak zonjën Cenameri, ju lutam. Kemi filluar dëshmit shumë të rëndësishme. Zonja Cenameri? A dëgjon apo s'dëgjon? A merë një vesh apo s'merë një vesh? Se kuptoj dhëtë. Atëherë, zonja Cenameri, do pakuj. Atëherë, ju lutem, për të sqaruar të gjithë antarët e komisionit që kanë dyshime në këtë çështje. Sa herë që bëhet fjala për të nxjerrë një fakt ose një të vërtetë, këtu hidhen që të gjithë në grup në mbrojtje. Ju lutem, të mirë kuptojmë pak edhe zonjën. Më lëni, ju lutem. Po pikërisht pra, më lë. Ju lutem. Mos kërkoj 5 minuta pushim. Kërkoj 5 minuta pushim dhe filloj mbledhjen.